Një sjarim thot në lidhje me sunetet e jatsis, a ka sunet e jatsia për para? Jatsia nuk ka dyshim që ka sunet e pas, pra dy rekat, në bas jatsis janë sunet, dhe kjo është një qështë për cilë nuk ka dy mendime me zdjetarve, pra gjitha me dhebet bjen të akord për këtë gjë, ndërsa a ka sunet për para apo jo, kemi dy mendime, e sakta është që nuk ka sunet për para, mund të fali një ju para jatsis, pra mas i thirët e zani 2 rekat, 4 rekat, po jo me njetin si sunet jatsis, pasi nuk ka argument në fen ton, se namazi jatsis ka sunet e për para, përveç disa haditheve që janë më ukufe, ose janë dhajnife, pra të dobta.